Moza, e ke par sondajin nëse ke hasur diku? Ta që dëgjova edhe kuptoj që ju keni bërë atë kërkimin tuaj empirik dhe keni dalë në një konkluzion. Megjithatë është prapë për të diskutuar, mendoj. Çështja e parë, siç tha edhe Mondi, me shumë zyrtësi, është çështja e përkimit të fushës, fushës kërkimore. Kam interes, nuk kam interes. Pra, midis subjektit dhe objektit duhet të ketë një urë ose një lidhje, qoftë edhe fare kështu të tërthort, që njeriu ta harxhoj kohën aty. Tjetra, unë mendoj që libri në vetvete është një produkt shumë luksos, për kohën që jemi, sepse jemi në një furi informacioni. Mirë, informacion nuk është thjesht dëgjimi. Informacion është që ti duhet të riorganizohesh bashkë me atë informacion që vjen. Dhe libri është një sistem simbolik i shkruar gjithmonë në kohën dje. Kurse informacioni që marrim, jeta që duhet të riorganizojmë është në kohën tani. Dhe është pikërisht kjo kontradikt që gjithmonë na bën të mendohemi, ore po e marr 200 faqe unë që janë shkruar dje. Po evidenca ime sot e kontekstit tim po më bën apel për diçka tjetër, diçka që është emergjente, diçka që është si ekzistenca, si shkollimi i fëmijëve, si pra është pikërisht kjo distortion quhet në anglisht, shpërputhje mund ta themi, si mund ta themi Mondi? Mos përputhje. Është pikërisht kjo mos përputhje që vjen në dyshim faktin që vërtet vetëm leximi është ai burim informacioni, ka dhe burime tjera, të cilat mund të konvertohen sikur të ishin lexim, unë them që ka, sepse i shikoj të gjithë që nuk i ndahen në telefonit. Unë vetë për shembull jap media në digital dhe kuptoj se çfarë është epoka digjitale, se çfarë challenge ka bërë ajo, çfarë sfide ka bërë ajo, se më që tekstet janë në anglisht na shpëton ai laf, çfarë sfide ka bërë ajo tek lexuesi.